Parlamenti u mblodh sot për të heshur imunitetin liderit të opozitës Sali Berisha. Seanca plenare u zhvillua në masat forta sigurie. 10 forcat gardës Republikës ishin brenda godinës parlamentit. Siç ka vepruar përgjatë këtyre javëve të fundit, opozita tentoi të bllokojë mbledhjen e parlamentit duke ngritur barikada me karige e duke ndezur tymuese. Për shkak të protestës opozitës në seancë nuk pati diskutime. 75 deputetë mazhorancës i dhanë leje SPAK-ut të vendosë masën e sigurisë, arrest shtëpie ose arrest me burg ndaj liderit opozitës Sali Berisha. Konfirmoj që zoti Berisha është në sallë, ju lutem merrni fjalën. Nuk doni ta merrni fjalën. Atëherë e gjithë opozita u rështua në krah të Berishës se asnjë prej demokratëve apo aleatëve nuk mori pjesë në votim. Ndërkohë që Lulzim Basha e 10 deputetët e tij, pavarësisht se kishin deklaruar se do të votonin pro heqjes imunitetit për liderin historik të Partisë Demokratike, nuk morën pjesë në seancë. Përdonin autorizimit nga kuvendi për arrestimin e heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit masës sigurisë. Ky akt kërkon shumë i thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 75 vota pro. Pas përfundimit të seancës, lideri i opozitës Sali Berisha u bashkua me protestuesit demokrat që ishin mbledhur para godinës parlamentit. Berisha deklaroi se vendimi i parlamentit është i palishëm e sulmi i kryeministrit Edi Rama mbi opozitën do i bëjë më të fortë demokratët. Është kohë të bëhemi zëdhënës të atyre që duan të ngrihen ose do kur për veprim. Është kohë. Është kohë. Të jemi në kryet atyre, në kryet punitave. Të jemi në kryet punitave, për t'ju hequr ata drejt fitores. Në përfundim të protestës, demokratët shoqëruan liderin e tyre deri në selinë e Partisë Demokratike. E the je pa imunitet, të them je më i fortë se kur. Ja. Lërë, mose... Jam më i fort se kur, më i vendosur se kur në mbrojtje të kauzës drejt opozitare. Kjo është hera e dytë që ish presidenti dhe ish kryeministri Sali Berisha i hiqet imuniteti. Në vitin 1998, mazhuranca socialiste i hoqi imunitetin liderit të opozitës Berisha pasi prokuroria e akuzonte për kryengritjet armatosur në lidhje me ngjarjet e 14 shtatorit të vitit 1998.